lideri i Koresë së Veriut Kim Jong-un qau para grave të Koresë së Veriut duke i lutur që i lutem bëni sa më shumë fëmijë sepse plaket popullsia. Si duket si veprim? Më dhe mirë sepse edhe në Shqipëri po ndodh kjo gjë, shumë pak leçmëri duhet kemi. Më dole në shteg, a duhet të bëjë Edi Rama të njëjtën gjë para jush grave dhe vajzave shqiptare që të lini sa më shumë fëmijë? Nëse ul çmimet po? Nëse ul çmimet do rritet leçmëria? Besoj. Ti do bësh beb nëse do ulen çmimet? Mendoj se po. Sa beba? 2. Nëse Shani Edi Rama mendon se do të bindi akoma më shumë? Sëse jam edhe aq sigurt për veprim që mund të bëjë Rama nëse Shani. No. Po, edhe sikur ti themi besoj ta bëj, nuk është. Po, ai shumë krenar. Shumë krenar. Ju a di se keni problemin ju të rindë? Ha. E nuk martoni se keni frikë. Po lërë se fëmia bëhet pa martesë, un po të pyes, a duhet Edi Rama të çajë? Jo, jo. Se? Jo, jo. Po pse më mund t'i japi efekt? Mbeturia komunistëve. Po duhet vllai tem, po ç'ti bëjmë? Duhet, ha? A duhet bëjë Edi Rama këtë gjë me gratë shqiptare tu lutet duke qarë që të bëjnë sa më shumë beba meqense edhe popullsia jonë është e plakur? Mos bëm beba se Edi Rama ç'ta mrapa. Ka qenë me vat. Po ti nuk thot sa më pak, jo sa më shumë. Pse si sa më pak më? Po si do juve më? Po pse më ju do juve? Ja, un pres me shku me le zakonshëm të ufin. Ja, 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 ja. Do rrosa malet. Po tani këdon ai ty jo, mua jo, këdon. Eritrea. Afrikë. Po është komunizëm. Duhet ta bëj. Duhet i bëj. Duhet ta bëj. Mendon se do funksionoj? Po. Nëse ai çan para gruas tënde, ti dhe gruaja jote të bën një bebë, meqense ai do i thotë ju lutem bëni sa më shumë beba? Ja, unë tani i kam bërë fëmijët e mi, i kam martuar. Qeveria shqiptare duhet i lutet, po duhet i investoj kur lini prindit që lini fëmijët. A kupton? Po, që bën më shumë fëmijë. Duhet i japi një mbështetje. Patjetër, edhe unë mendoj që kjo është saktë. Po, që të çaj, që ti lutet, që bëni beba. Po, më të lutet. Po puna është që këto po hedhin këto që të hiki, se janë 8 miliard, duhet 7 populli tjetë. Kush është 8 miliard? Popullsia në përbot. Po, lë, s'kem punë me botën neve, ne kem punë me Shqipërinë. Po, tani, duhet, nëse Edi Rama të qanë ty të lutet të bësh një beb, do e bëjti një beb? Ja. Se? Po, se nuk... S'kem lek, nuk kam në i gjëk shu të hajrit edhe të tjera e të tjera, e kuptoni vetë. Po, edhe vajzat e reja, shu do thonë, s'kemi lek. Bravo, po kur ti vi mosha, vajzat e tre. Po, ja, ty ka ardhë mosha, bëj një beb. Po, kis vetë. Me qatë i rrisim? Me, si shna kanë rritë në prindrit tonë, me buk. Me... S'ka në zbukja, ku ti morin nonë fmit, nonët bukën e gjitha. S'ka në ku ti morin, se rogat jenë tulta. I ka ngejtë për vetën e vetë nga 3 milion, 4 milion, për ne 400.000 lek. Rogën, ku del 400.000 lek? Nuk ka mundësi të flasë Edi Rama. Se Edi, po s'ka mundësi se si ja ka procur ato kushtet, qifteve. Ku i kanë shpit, ku flenë, me qera, me lek, ja. E ku është i vogur. Shikoh tani, unë kam marru punë me bebat, se fmitë e mi janë në universitet. Okay. Së pare, e dyta nuk ka nevoj të imitoj liderin e Koresë së Veriut, por du të përmisoj kushtet me qëllim që shqiptarët mos të ikin, mos të emigrojnë. Po të këtu dhe të rritë popullsiare. Se fatkesisht javën që kaloi, një familje që unë njihja dhe e pritova me shumë shqetësim, u largua nga Shqipëria, drejt Gjermanisë. Dhe ajo është mësuese, mendo.